Në 127-ës të urgjencës, kontar në fakt një mas e pashmangshme tani. Maska nga 15 tetori me detyrim si në ambjetet e jashtme dhe në të brëndshme. Efektiviteti saj, po, doktor? Pa tjetër e kemi thënë që në fillim që maska është një mjet mbrojtës, ose është nga të vetmet masa mbrojtëse që ka të reguar efikasitetin e vetë. Si brënda, sidomos brënda ambjenteve kuptohet, edhe përsa i përket institucioneve ose dhe vetë institucioneve shëndetësore ku punohet. Maska me gjitha llojet e veta, kuptohet që ka si qëllim ruajtjen ose uljen e shpërndarjes infekcionit. Po kape, të rregullsin e partë, dhe të rrimi gjithë të tjerët janë në përpjestim të drejtë, si të sëmurët, si të shtërë spital dhe këshumera dhe umbjet e jetës. Për të arsye, maska është një mas mbrojtëse. Normal që mos të presim që është një diçka 100%, po është nga më të mira. Maska, mbrojtja e distancës dhe higjena. E qartë, por doktor, në këto kushte që jemi, unë jam në studio teksa moderoj edicionet informative, të gjithë stafi janë me maska, si kurse ju, tani me ditët në vim, duhet mbaj dhe unë maskë? Sot, e se ishte për të dhënë mesajë dhe unë përheqë. Distancën e kemi, gjithsesi. Po, distancën e kemi 4 metra, 5 metra, me sa shof. Operatorët, regjia, gjitha me maska. Më ndaloj dikush dhe më pyeti, doktor, ta, sigur është anakronike kjo që po bëni, pse i tash? Po thoni që ta vëm maskën jashtë, dhe ndërkohë në restorant dhe në bare mund ta heqim. Në fakt, si shpjegohet kjo? Që, atëre, në detaje, ose protokolli përdorimit të maskës, kure përdorin, që farloj maske përdorin, janë gjitha të shkrujta normal që nuk mund t'i din njerëzit, por bizneset janë të detyrshëm që ti din ato. Në restorante dhe në bare është vënë kufizimi që çdo tavolinë të jetë paktën 2 metër larg njëra tjetrës në të gjitha drejtimet. Dakor, por që do të duhet më pak se 1 metër gjys. Veç kësaj ka edhe një diçka që në sipërfaqe ose në kubaturë në një ambienti është e llogaritur kaq metro kub duhet për një person dhe ti s'mund ta kalosh kufirin e asaj. Unë e kam sallën për 100 veta, aty ku jam 20 veta fustani për bërtrajnime. Kështu që edhe juve duhet t'i përshtateni këtyre rregullave. E kuptoj, po në një tavolinë kafeneje apo restoranti, pa çka se mund të jetë distancë nga njëra tavolinë tek tjetra, përsëri tjetrin e ka përballë, ka afër, maska nuk mund të mbaj. Edhe aty janë disa rregulla të tjera të përshtatjes, të themi. Në të gjitha ato institucione ku qarkullimi i ajrit është me sistem riciklimi, nuk është e këshillueshme përdorimi i tyre për arsye sepse i njëjti ajër qarkullon në të gjitha ambientet dhe edhe aty ku nuk mund të ketë efektuar shkon ky lloj ajri. Kështu që këshillohet që të bëhet modifikimi që të hyjë ajri dhe të dalë, mos të riqarkulloj, ose aty ku të hapen dritaret, ose në ambientet të mbyllura minimumi 15 minuta çdo orë duhet ajroset. Ne vërtet që janë gjëra të bezdiqme, janë si mund të thosh komode, por janë të vetmet që na ruajnë. Kështu që nuk është vetëm një rregull, vetëm maska apo vetëm distanca apo vetëm ajrimi. Janë një seri rregullash të cilat po ti zbatojmë ruajnë atë përqindjen që mos ketë rritje të përqindjes së virusit në ambientin ku ne rrim. Të sqarojmë një gjë, nuk po themi të zhdukim virusin me maskën apo me distancë. Por të kontrollojmë situatën shëndetësore në mënyrë që numrat mos të kalojnë te asaj mënyre menaxhimi të numrit të pacientëve. Tani ne kemi qenë bashkë në këtë studio, teksa kemi folur shumë herë, jo vetëm unë, bashkë me kolegët, për sa i takon përdorimit të maskës që në nisje të kësaj pandemie. Shpesh herë u tha edhe që nuk ishte aq e rëndësishme maska, apo jo, doktor? Edhe pse kjo është një sëmundje e panjohur, virus i panjohur, ka edhe mjaft shkrime apo analiza. Madje flasin edhe me shifra me përqindje se sa është efektiviteti nëse përdoret maska masivisht, mund shkojë deri në 50, mund shkojë edhe në 70%, po ka edhe analiza që çon deri në 5%. Ku krijohet besueshmëria që maska do ta uli shumë pjesën e infektimit? Atëre, është e vërtetë që ka shumë interpretime dhe po të shkosh dhe të shikosh studimin e maskave, kam një material për të gjithë llojin e maskave, si ti përdorin dhe kur dhe si, dhe vërtetë që ato të thonë që për shumë atë mbron maska dhe të shfarë përqindje, janë tre tipe maska që janë nga 98%, 95%, 98%, 98% që mbrojnë ato bakterike, që do të thotë, maska është ka lindur si rezultat i mbrojtjes kundër bakterëve, mikrobeve.
që kanë dimensione më të mëdha se 0.5 mikron. Dihet që viruset kanë për masa shumë të vogla. Pra, nga kjo nisë njerëzit thotë, pse duhet mbaj unë maskën kur virusi është më i vogël dhe kalon? Nuk është e vërtet, nuk duhet marrim thjesht këtë fragment. Ne duhet marrim fragmentin dhe kemi gjithmonë që rruga kryesore e transmetimit të infeksionit është nëpërmjet spërklave, që vijnë nëpërmjet kollës, të shtitjes dhe afërsisë. Mendohet që edhe nëpërmjet ajrit, por që nuk është vërtetuar akoma asnjë gjë, e para dhe e dyta, nëpërmjet ajrit nuk e kalon 50 cm në që marrin frym. Nësa kur kollës o të shtin, e kap 1 metrin. E para, e dyta, ne ruhemi nga spërklat për arsye se kur të shtim, spërklat dalin dhe nuk ka një mikrob. Dhe nuk ka për masat e mikrobit, por mund të ketë disa dhe shumë e madhe dhe nuk e kalon dot barrierën e maskës. Ky është interpretimi ose qëllimi i përdorimit të maskës. Pa. Dhe kryesisht çfarë bëjmë ne kur kollim dhe të shtim? O do të vëmë dorën, o do të vëmë brylin. Dhe do nxjerrim gjithmonë spërkla. Nuk nxjerrim ajër. Thjesht ajër është akti i frymarrjes që ne kryejmë. Kështu që mbi 50% na mbron patjetër maska. Maska. Cilat janë tipet e maskave që mbrojnë më tepër? Duke futur këtu edhe pjesën e shpenzimit, doktor, sepse është një mjet që ne do të na duhet ta mbajmë gjatë gjithë kohës, teksa jemi në lëvizje për te ambienteve të shtëpisë, kështu që edhe pjesa e shpenzimit duhet parë tek qytetarët. Cila është një maskë që është me efikasitet të mirë, por edhe me çmim të arsyeshëm? Edhe kjo është një interpretim ndofta i gabuar që njerëzit i japin shumë herë interesit ekonomik apo interesit politik apo interesit kujdo qoftë. Përdorimi i maskës ka dy qëllime, përdorim brenda institucioneve shëndetësore dhe përdorim jashtë institucioneve. Maskat kanë lindur që në fillim edhe në ambientin e punës, pa lindur pa u shkaktuar virusi, janë maskat antipolvere kundër fluorit, që përdoren në ambientin e punës ku ka hymra dhe plura. Dhe zakonisht grimsat e plura në ambientin e punës janë mbi 0.6 mikron dhe ato. Por ato lloj maskash kanë një aderencë, një ngjitje mirë me fytyrën dhe ajri është i detyruar të kalojë nëpërmjet filtrave. Ndërsa flasim për maskën e thjeshtë ose kirurgjikale ose edhe për barrierat, ajo që thash më parë, që unë përdor maskën dhe spërklat e mia nuk dalin në teren ose nuk shkojnë, e gjitha gjë ndodhet me ju. Pra ajo është maskë kolektive që na mbron, unë mbroj ju dhe ju mbroni mua dhe kështu gjithë kolektiviteti, se nuk bëhet ndryshe. Edhe bariera ose maska që unë tregova pak më pak, nuk kalon asë përmjet këti loj robe indi, spërkla, bështyma, si mund të është lëngjet. Pra na mbron shumë mirë. Kështu që në qoftë se nuk do të ta blesh, bëj dy maska, bëj tre maska dhe përdori se ju nuk punoj në spital. Ai që punon në spital, ja ofron institucioni sepse është tipike për vendin e punës ku punohet. Ose ai që hyn në ambulancë, që shkon të bëjë vizitë në shtëpi, ka lloje të tjera të maskave profesionale, që janë FFP1, FFP2, FFP3. Janë sipas filtrave dhe vendit ku punon, brenda në një repart të infektuar me sëmurë të konfirmuar, apo në spital ku punon mund të jetë dikush i infektuar ose jo, se kuptohet gjithë filtrave ose triazhit që bëhet, nuk është se 100% garantohet të 100 personat që kaluan askush nuk mund të jetë infektuar, sepse s'ka temperaturë në atë moment, ka një simptomatologji nga një sëmundje tjetër, po s'është e tënë të mos jetë infektuar dhe t'i shfaqen, ose të mos s'është e tënë që nuk është bartës, nuk do të sëmuret nga koronavirusi, por është bartës. Është rrezik për të tjerët, s'është për veten e vet. Gjithsesi vjen një pyetje, cila është maska që nuk duhet përdoret? Maska që nuk duhet përdoret në ambient është maska me valvul. Maskat aderente që thash, janë maskat me filtra special që janë të llogaritur që mos kaloj asnjë grimc pluri më e madhe se 0.5 mikron. Kështu që kur marrim frym me maskat që kanë valvul, çfarë ndodh? Mbyllet valvula dhe ajri kalon nëpërmjet filtrave që ne thithim. Dhe duke qenë aderenti ngjitur me fytyrën, anash nuk hyn ajër. Në momentin që ne nxjerrim ajrin, hapet valvula dhe ajri që nxjerrun, frymarrja që nxjerrun, do të dalë nëpërmjet valvulës, nuk do të dalë nëpërmjet filtrit. Pra ajo nuk është për komunitet rrugas, sepse i bie nëse unë jam infektuar, ju infektoj. Që maska aty është kirurgjikale, ose barrierat janë për njerëzit. Edhe një pyetje,